Pas akuzave publike të kryeministrit Edi Rama ndaj gjyqtarit të Gjykatës Administrative të Tiranës Marku Boshku, ka ardhur reagimi menjëhershëm i shoqatës së gjyqtarëve. Rama akuzoi gjyqtarin Boshku se ka rikthyer në detyrë një ish-drejtues lokal të Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore në Sarandë, dhe pse ky i fundit ishte kapur në shkelje të rënd duke ndërtuar pa leje. Shoqata, duke marrë në mbrojtje gjyqtarin e sulmuar, e cilësoi atë si një gjyqtar me integritet dhe model në punën e tij, ndërsa thekson se reagimet të tilla nga ana e kreut të qeverisë synojnë rënd pavarësinë e gjyqësorit. Shoqata nxit Këshillin e Lartë Gjyqësor që të marrë një pozicion më të qartë në mbrojtje të pushtetit gjyqësor në tërësi dhe gjyqtarëve caktuar në veçantë. I bëjmë thirrje të gjithë partnerëve tanë ndërkombëtar për të mbështetur pa rezerva sistemin e reformuar të drejtësisë, i cili është më së pari produkti ndihmës së tyre të pakursyer, se të bëjnë të mundur që zëri i tyre në këtë drejtim të dëgjohet nga ata që u ka humbur kjo shqis në raport me aktorët e brendshëm. Shoqata paralajmëron se kjo nuk është hera e parë që gjyqtarët përballen me presion publik nga kryeministri Edi Rama dhe kërkon një reagim të fortë institucional. Sipas saj, deklaratat e kryeministrit Edi Rama konsiderohen ndërhyrje të drejtë për drejtë në punën e gjyqtarëve.